Brawo. Widać Węgry. Championy ty. Çfarë bën bërtet? Nuk mundesh me met, shtatë zane vet. Nëse dikush do të me bërtit, unë do na me të bërtit ty, jo ti mu. Tani e takum Nolin edhe Metën çshto për palidhje. Cili Nol? Noli, bra, ai muzikanti që kish banu te jo. Sa është e komplikume, e ki kompliku vetë. Qka karin tempo do këna unë t'ju shfalerë që më kia?